Betty Kaneda, Miriam, Alexander Derenis. Befrim. Ashtëm e vështirë. E di? Ja more në kësë për në masë. Këtë e Miriami! Kur shof talente, bëjmë kështu, jam gati të jetë së farë. Jam në duke u dritu. Kiral Heri, jam të kja. Je mund të thëjë që ke ekipi jo më shumë? Po po. Edhe ty? Po edhe na, edhe na. Kto i kishte një çun dhe mua më duhet një çun në skuadrën time. Ose të djem, ose të djem. Vendos, shkoj me. Unë jam Ledion Ligjo për të tjera video nga The Voice Kids. Bëni çbëni, klikoni diku. Këtu, dhe këtu.